They are measurable. Dhe shumë rëndësishme të dim kur kemi arritur një qëllim të caktuar dhe shumë rëndësishme të jemi qëllimin se do të kemi të matshme, pra të pasim dhe të dim ku i kemi arritur. Great. So if you think about your long-term goal as a sort of ladder, you're going to reach for the stars. So what we're going to do is learn how to set the next step to be able to achieve that goal. Pra mendoj një qëllimin afatgjatë që keni, një farë mënyrë si një shkallë, dhe kush janë hapa që duhet të hyjmë shkallë-shkallë për të arritur qëllimin kryesor. Yeah.